Një pjesëtar një grupi kriminal i shpallur në kërkim ndërkombëtar, që shfrytëzonte për prostitucion shtetas të huaja gjatë periudhës 2008-2012 në Milano, është ndaluar në hyrje të Rinasit. 41 vjeçari u ndalua me qëllim ekstradimin në Itali, ku është dënuar me mbi 4 vjet burgim për këtë veprimtari kriminale. Auron Hashani, një e ndryshe dhe si Auron Samurri, Auron Ajdinaj, Avni Ajdinaj dhe Elvis Ajdinaj, bëhet me dije se gjykata e Milanos e ka dënuar Auron Hashani me 4 vjet e 2 muaj e 26 ditë burgim për veprën penale, shfrytëzimi prostitucionit kryer në kuadër të grupit kriminal. Ky shtetas në bashkëpunim me shtetas të tjerë ka shfrytëzuar për prostitucion në Milano dy shtetase të huaja. Ndërkohë vijojnë procedurat për ekstradimin në këtë shtetas në Itali, ku i duhet të vuajë edhe 3 vjet, 11 muaj e 11 ditë burgim. Operacioni policor i koduar identitetet u realizua si rezultati bashkëpunimit ndërmjet komisariatit të policisë Rinas, Interpol Tiranës dhe homologëve italian. Materialet procedurale i kaluan prokurisë pranë gjykatës Tiranë për veprime dhe hetime të mëtejshme.